se është treguar indiferent ose është më i pak të numër. Dhe kjo hyn tek historiku i Shqipërisë, në cilën përgjithsisht e majta ka qenë më tepër në shifra që na vitet 90 deri tani. Ajo që, kështu që ajo pjesa e emigracionit nuk më bën përshtypje. Ajo që më bën përshtypje është pjesa në Shqipëri. Po. Sepse sondazhet janë ato që janë, domethënë se normalisht bëhet maksimumi. Edhe nëse ke pyetje, je i lirë të bësh, prandaj për shembull, zgjedhjet e kaluara në 2021-shin në Elbasan ka votuar 166.000 veta. Në qark. Në qarku komplet. 166.000 veta, në të cilën PS-ja ka marrë 82. Diçka e tillë, është 82.000 vota. 8 mandate. Ka marrë 82.000 vota. Nëse është kjo shifër, po. PS-ja do shkojnë në 82.000 vota, do shkojnë në 90 ca mijë vota. Dhe mua më duket e vështirë që të rritet PS-ja me 10.000 vota në. Po mund mos votojnë se dëgjoj kur flasim me përqindje, mund votojnë edhe më pak. Jo, jo, jam dakord. Por mund votojnë 150.000. Po pikërisht. Po merr pikërisht. Po merr 150.000. Varet sa përqind katyre vota merr. Këtë po them. Që edhe sikur të votojnë për shkakun qarku në Elbasan mund të votojnë 160.000, pra mos votojnë më 166.000 që ka qenë atëherë, pra me 160.000, pra PS-ja do merrte 92.000 vota se po bëhet se llogaritje për këtë. Dhe dilte 92.000 vota që del 8.000 vota më tepër. Për pak mori për 50 vota do kishte marrë në mandate. Jo, për edhe madje a 50 do të ishte. Jam dakord, nuk e kam fjalën atë, kam fjalën tjetër. Dhe madje në Librazh dolën një 7.000 vota pa vlesh, jam... se deshin të votonë gjithë jo, për... Jo, 7.000, jo. 7%, falë. No. 7% dhe... vota në Librazh, se 7.000 ka gjithë Librazh. Dhe 7% e kam fjallën këtu, që më duke të vështirë që PS-ja të shkoj aqë. Dhe një kosisht, jo vetëm aqë, po edhe PD-ja del, si kur të votojnë 160.000 vota, ma të përqindje del si kur do marri 57.000 vota, po? Gjithë që PD-ja bashkë me LSI-n shkoni duku të 55 në zgjedhjet e kaluar. Pra, më duke të vështirë në kushtet kur kanë kaluar dhe 4 vjetë, dhe dy partit të rritë, në qarkun e Elbasanit minimumi ka nikur 10.000 vota, ka nikur jashtë shtetit, okay. Se me ritmin që është Shqipëria, pra mund të shkojë të 160 që votojnë, më duket që janë pak më dhe po nënvlerësohen dhe ato që janë partitë e vogla dhe të reja, do. Ose ato parti të cilat, se po ta vësh re, qarku i Elbasanit ka pasur shumë vota për partitë me 600, 500, 600 vota dhe kanë qenë që normalisht nuk futeshin, po që me aq sa mendoj me llogaritet që kemi parë në Elbasan, ka edhe diçka tjetër të cilën aty nuk e shikoj, që nuk e di pse nuk e kap dot sondazhi. Kur u bën zgjedhjet për në 2023-shin që PD-ja ishte e ndarë në dy pjesë. Në Tiranë PD-ja mori, domethënë PD-ja zyrtare Luzim Basha dhe që ka qenë atëre Gazi dhe këto tjerë kanë qenë në një vetë, ka qenë 1/3 e votave që mori opozita. 11%. Në Elbasan. Në Elbasan, jo, në Elbasan ishte Luciano Boçi vetë. 11%. Në Jo, jo, në 2023. Si kryetar partisë apo për Këshillin Bashkiak? Kryetar bashkiake. Po thoja në Tiranë, po kapet rastin e Tiranës, po rastin e Tiranës. 5%. Dhe në Tiranë ishte, jo, ishte 100 sa mijë vota ai që ishte kandidati për bashkin, domethënë Ulan Beko. Beko. Jo, 100 ton, 100 vota mori Kliçi gjithsej. Po sa ishte 1150 ishte ndryshe 50 5% ishte, 4.5% ishte. Po ishte një ndarje me 1/3 pak a shumë. Jo, jo. Ishte 4% a 5%. Ku ne në Këshill Bashkiak, domethënë ku Partia Demokratike në Elbasan mori 11% Këshill Bashkiak, mori 7 këshilltar. Po, mori 7 këshilltar. Okej, okay. Un kam përshtypjen që kanë dhënë. Po, këshillat janë histori tjetër, mos ta hap. Po, kam përshtypjen që edhe këtu në çdo lagje një njeri po doje të merr vota të tjerë. Po, kam përshtypjen që nëse shifrat janë ashtu siç ishin me zgjedhjet e 2023-shin, PD-ja është e humbur me një mandat tjetër, pra do ndahen në prit mos më shkon te mandati, se kemi në fund atë pjesën e bukur. Kështu që besoj te kjo tabelë. Kam përshtypjen që edhe partitë e reja për shembull mund të marrin mandat. Jo, mandat nuk marrin, po janë pak më të larta se sa. Tani duhet e theksova. Këta njerëz që kemi këtu janë njerëz me të vërtet shumë të vendosur për të votuar, sepse ju vjen SMS-ja. E hapin, edhe në qofë se janë duke në timon, thonë, sa të ndaloj, do të aplëcoj këtu. Pra, në regu. Kjo është fotopolaroid. Fotopolaroid nuk kap do të ato, do të kesh një kamera me
një aparat fotografik Canon me objektiv të largë, me precizion, që të kapi dhe imcirat. Kjo kap momentin. Këta janë njerëzit më të vendosur për zëtuar sot në qarkun e Elbasanit. Pa tjetër, do bëjmë një analizë në fund edhe të asaj çfarë është situata politike. Po, zoti Sefa. Tani, unë zdoja ta filloja me ugurëzimin, thënë drejtën, po kjo vota... Për kë është ugurëzimi? Vota në emigrim më duket se po vështirësohet shumë. Për kë? Çdo ditë. A, të gjithë palët, mund mos a kemi po thua? Ka një në momentin që zota kemi votën me ligjë, zota bëjmë në sondazh, besoj. Tani unë kjo që të them nuk është politikisht korrekte. Deri sot e kemi mundsinë sipas kodit. Për opozitën dhe për djathtën do ishte më mirë që mos ishte. Mos ishte, okay. Kush po e pengon me që hape këtë temë? A nuk e dihet pjesë, po kodi zgjedhor ka nevojë të rregullohet sepse dëgjova si Gjiknuri, si Berisha që ishin gati të prekni kodin zgjedhor për nxitim, shoqë ç'bëjnë. 50 ditë përpara duhet shuar lista përfundimtare e kandidatëve me lista të hapur apo jo. Tani ti e çon 50 ditë përpara datës zgjedhjeve. Nja 2 ditë do KQZ-ja mos kanë mungesa, mos kanë i ktheni bën, pastaj do bëj kontrollin nga ana vizuale këtyre kandidatëve, lejon të këndojnë apo jo. Ikin 10 ditë me procedura administrative brenda KQZ-s. Pastaj këto fletë do vinë, do prodhohen. Do vinë jashtë shtetit, nuk prodhojnë në Shqipëri, prodhojnë jashtë shtetit. Do vinë 15 ditë para datës zgjedhjeve. Kur do postohen këto fletë? Kur do postohen për t'i vajtur atë qytetarit atje, që ai të ketë mundësi ta plotësojë dhe ta nisi prapë me postë. Prapë se vi posta para dhe po nuk ka